Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u përqendru në Uhud në këtë mënyrë. Ushtarët ja kthyen shpinën Uhudit, ndërsa fytyrat e tyre i kishin ka Medinja. Në këtë mënyrë. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke pa se mund të ketë rrezik nga mbas, caktoi 50 shigjetar që ata t'u ambrojnë shpinën muslimanëve. Dhe atyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha, ju do të qëndroni në këto vende këtu, pa marë për asysh ne a fitojmë apo humbim. Nëse fitojmë, ju mos lëvizni prej vendeve tuaja. Po ashtu edhe nëse humbim ne, nëse shihni se ne mbytemi dhe zhdukemi, ju nuk keni të drejtë që të na ndihmoni. Pra detyra e juaj është vetëm që ta mbroni këtë vendin, shpinën tonë. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam flamurin ja dha Mus'ab bin Umerit, ndërsa nga anë e mushrikve ata i kishin ndarë, domethënë dy grupe faktikisht, ndi udhëheqje ushtrinë e tyre. Anën e djathtë udhëheqte Khalid bin Walidi, ndërsa anën tjetër e udhëheqte Ikrama. Filloi lufta. Me të vërtet ishte një luftë shumë e ashpër. Muslimanët me çdo guzim edhe me dëshirë të flakt vetëm shtiheshin dhe kërceshin, domethënë apo u bëshin ballë pa besimtarve. Derisa u vra ai që e mbante flamurin. Atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, apo faktikisht e kishte caktuar pejgamberi alaihi salatu wasallam, e mori flamurin Hazreti Aliu, Ali bin Abi Talib. Edhe disa momente nuk kaluan, edhe muslimanët korën sukses dhe fituan. Filluan atëherë të qajnin gratë dhe fëmijët e mushrikëve. Muslimanët shkonin vetëm para. Por, çka ndodhin në këto momente? Faktikisht, pasi që muslimant fituan, kur muslimant nuk ju përmbajten urdhit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ja çka ndodhin. Edhe pse nga dhënien kundër mushrikve, muslimanët kur e pan se me të vërtet fituan, dhe ata filluan të ikin pa besimtarët, këta edhe i lenin plaçkat e tyre, muslimanët filluan t'i marrën plaçkat dhe t'i ndajnë. Faktikisht çdo njani merrte plaçka. Këta që ishin në kodrin filluan të mendojnë, thonë, ai të nisën edhe ne se lufta përfundoi. Ja, ne e fituam, edhe të shkojmë edhe ne të marrëm diçka. Atë që kishtë saktu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si udheqës të tyne, ai i këshilloj që të mos të bëjnë një gjatë të tilë, por për fatë të keqë, shumica apo disa për tyre e lanë vendin që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i kishtë saktu që të rrinë dhe të ruajnë. Kure pa Khalid bin Walidi se shpina e muslimanve është tani ma e pambrojtur, atër Khalid bin Walidi dhe Ikrame dolën për basë muslimanve, dhe atër me të vërtet ndodhi diçka që shumë e të mërshme. Në këtë rast aq lufta ishte e ashpërt, e keni parasysh, do më thonë, mushrikët prej mbasë u erdhen muslimanve, edhe disa kishte para ende që nuk kishin ikë, edhe u forcuan në këtë moment, aq rrezik ishte sa që u rrezikua edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam,
dhe u gjuajt Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me gur në fytyrën dhe në dhëmbët e tij. Sa që e keni parasysh dhe ja kanë thyj edhe një dhëmb Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.